Nën organizimin e komunës së Gjilanit, sot kryetari Lutfi Haziri dhe drejtorët e organeve lokale mbajtën tubim publik me qytetarët e që është i treti dhe i fundit për këtë vit. Kryetari Haziri ka paraqitur punën përmbyllëse për vitin 2019, sfidat dhe sukseset, objektivat, investimet, projektet e realizuara dhe ato që janë në proces. Si sfidë në për të cilën po kalojnë banorët e Gjilanit, vazhdon të jetë gjendja emergjente me mungesën e furnizimit të ujit të pijes. Kjo sipas kryetarit po ndodh për shkak të thatësisë. Ai nënvizoi se komuna është angazhuar në zgjidhjen e këtij problemi për periudha fatshkurte, kështu duke hapur puse në kazermën e FSK-s në Gjilan, si dhe tek lagja fidanishte me qëllim të zbutjes së gjendjes aktuale të furnizimit me ujë. Problemi që të ndu me fillu këtë debat o sfida ujit, thatësia që komuna Gjilan ka kalu këtë vetë në furnizim me ujë, për shkak të rëmjes drastike furnizimit apo të ardhes ujit në pendën akumuluse për Lepnica. Ne po vazhdojmë me bëzë zhvillje afat shkute dhe më lejonë që të konfirmojmë edhe njerë. Vetëm 3 ditë pas përfundimit, pas shpallet gjenës emergjente në shkallën e parë në komunën e Gjilanit, ne kemi organizu konferencen e donatorëve dhe kemi involuar tërë kryesorë për zhjithën e problemit të thatësis. E cila në kuptimin për falë është menagjimi të thatësis, sepse nuk ka zhjithë problemit. Menagjimi të thatësis për mes reduktimeve të mëllatë të ujtë dhe ullumtimeve të furnizimit alternativë. Kemi ma një propozim që qeveria me ndërim e 640 mjera qëra nuk ka ndodhë asë njëherë, dhe nga kjo situatë ne kemi ndatë 200 mjera si komunës bashkë me ndërmare regionale për të bëzë gjithë e fatë shkurtë e emergjente. Për shumë, qeveria ka ndatë 10 milion euro për tërmeti në Shqipni, për nuk ka ndatë 640 mjera për furnizim e ujë për shkak të kufizimeve, o shtonë kufizimeve të ligjore që kam, për kjo qështje, Kryetari Haziri tha se komuna e Gjilanit në bashkëpunim me kompaninë rajonale të ujësjellësit Hidromorava po bën zgjidhje afatmesme për të gjetur alternativa tjera. Në periudhën afatmesme ne kemi ulëmtu dy vende, Shkrivare ka Kremenotës Kamenicës dhe Lapushnica e Povragjës Gjilanit, dy vendbanime që mund të sigurojnë ujë në alternative përmes pendave të vogla akumuluse. Dhe që të dy këtë projekte ka një në periudën afatmesme të zgjidhjes problemit, Banka Botnore është zëtu për anësh me 10 milion dolar mbështetje të zgjidhjes problemeve në periudën afatshkurte, dhe këto 10 milion dolar janë donacion në grant i Bankës Botnore. Mjetet e suspendume nga Kosova e Re, nga energjia, praktikisht një pjesë e madhe e shku në ujra dhe në ambient dhe ne e përfitus në pritje të këti donacioni, cili është konfirmu për anë jave, për komunë që i lanë dhe naturisht në një proces që du të më i qeveria, ministrit relevante, si garantus dhe probleme që du të zhvillohen. Ndërsa për zgjidhjen afatgjate, i pari Gjilanit tha se është projekti për ujin nga Ibër Lepenci. Ibër është i krym, Lepenci ka me t'i pa krym dhe planifikohet që faza 2 të Ibër Lepenci t'jetë i ndërtu. Në tërtu një projekt i revidum i cili ferizohen dherin Kamenicë dhe rafshën e Kosovës dhe anë Muravën e furnizon me ujë. Të pishëm dhe me ujra për ujitje. Dheri atëherë du të vazhdojmë të jetojmë me kufizime në furnizim me ujë. Si sukses për këtë vetë, kryetari Haziri ka cilësuar investimin në infrastruktur në qytet dhe fshatra, të cilat e lidhin Gjilanin me komuna tjera dhe me rrugët rajonale. Sa i përket rasteve sociale, Haziri tha se komuna vazhdon të paguaj qera banimi për 50 familje, duke ofruar mbështetje për kategorinë e skemës sociale, përfshirjen e fëmijëve në shkolla, mbështetjen e shoqatës Liria, nënat vetushqyese, si edhe të moshuarit, ku pritet të përfundoj objekti ku do të jenë në një vend të gjitha kategoritë e skemës sociale. Ai gjithashtu ka theksuar edhe vazhdimin e punimeve në mbulimin e shtratit Mirusha, rregullimin e kanalizimeve, instalimin e impiantit të ujrave të zeza e të tjera. Ndër projekte tjera, Haziri ka folur edhe për projektin e investimeve në pendën e Livoqit të epërm, kështu duke e kthyer këtë zonë në qendër turistike dhe rekreative.
palestrën e sporteve Bashkim Selishta, investimet në bujqësi, në tregun e gjelbërt dhe në tregun e kafshëve. Si historie e suksesit, Haziri ka përmendur teatrin e qytetit të Gjilanit në nivel vendi, duke zbatuar një kalendar të ngjeshur, kulturor e artistik. Si shtylla kryesore prioritare në qeverisjen lokale, Haziri tha se për komunën mbesin arsimi, shëndetësia dhe bujqësia. Si zakonisht, debati dedikohet për diskutim me publikun, ku kanë mundësi të parashtrojnë pyetje, kërkesa, kritika e sugjerime. Mirë po kësaj radhe, pjesëmarrja qytetarëve ishte e vogël në numër. Megjithatë, pati inkuadrime nga ana e tyre. Ramizi Sufi, përfaqësues i fshatit Uglar, i cili e paraqiti si problem projektin e varrezave të qytetit, duke theksuar se vendi që është ndarë për varreza nuk është i duhur. Ai ka kërkuar zgjidhje tjetër për lokacionin e varrezave, për çka kryetari Haziri tha se komuna është e gatshme të veprojë proporcionalisht me kushtet e gjetjes së vendit adekuat, duke potencuar se nëse ka nevojë edhe për ndryshim të lokacionit, do ta shqyrtojnë këtë çështje. Në debat pati edhe kritika tjera nga qytetarët në lidhje me cilësinë e kubzave të shtruara në tregun e gjelbër, kritika ndaj kompanisë ekohigjienës, ndaj kampusit universitar, si dhe kritika për çështje tjera që i shqetësojnë qytetarët e Gjilanit, për çka kryetari Haziri u është përgjigjur.